hapi para marë. Stacioni i radhës i rrugëtimit të Lulzim Bashës për Shqipërin ishte Shkodra. Të reja të rinë Shkodran. Bashkëbisedimi me të rinjtë nuk ishte një tufë lavdesh për Kryedemokratin. Jam kurioze të di se cila është një cilësia juaj, e cila ju bën ndryshe nga qeveritarët e tjerë. Përgjigjet u paraprin me krujt e koke. Sigurisht që cilësia njerëzve ka të bëjë shumë me mënyrën se si qeveriset një vend. Tani të flasësh për veten nuk është kurrë lehtë. Megjithëse ka politikanë që vdesin të flasin vetëm për veten e tyre. Arsyeja pse janë futur në politikë ka qenë padrejtësia. Dhe lufta kundër padrejtësisë ka qenë dhe mbetet leitmotivi im. Në bashkinë e vetme që drejtojnë demokratët, për shkak se fituesi socialist iku prej dekriminalizimit, Basha zbuloi se ku i gjen opozita informacionet mbi të shkuarën e errët të kryebashkiakëve. Dhe gënyen si derri. Për një muaj me radhë gënyen, e dinin fare mirë. Të gjithë e dinin. Ne nuk kemi ndonjë shkop magjik që i marrin vesh se kush janë këta. Vetë nga Partia Socialiste thon ky është me rekorde kriminale sepse dhe ata ndjehen të poshtruar dhe të turpruar. Një pjesë e mirë e socialistëve thjesht. Kryedemokrati thotë se kjo do të jetë diferenca e qeverisës së tij. Shqiptarët shkëlqejn kudo në botë, kudo, kurse këtu qeverisja nga kriminal. Ky është modeli që duhet të shkatërrojmë për të ngritur një model normal europian. Basha shpalosi programin e tij qeverisës me ulje shpenzimesh për studentët dhe rritje të pagës minimale, si dhe të pagave të infermierëve.